Fëmijët me aftësitë kufizuar në orët e paraditës takuan sot motoristët për Sheval. Ata shijuan motorët, duke imituar motoristët dhe duke bërë fotografi. Klubi i motoristëve Motologjina ka ndëruar sot një laptop për fëmijët e shoqatës e personave me aftësitë kufizuara në Preshev. Pak ditë pas themelimit të klubit, motoristët aktivitetin e tyre të parë në teren e filluan me dedikim human për shtresën më të ndjeshme të fëmijëve. Driton Salihu, drejtuesi i klubit të motoristëve Motologjina, ka kërkuar nga institucionet e pushtetit lokal që të kenë kujdes veçantë për fëmijët me aftësitë kufizuar, duke u krijuar kushte më të mira. Sot duke shënuar një qershorin si dita fëmijëve, dështëm që edhe ne të solidarizojmë me këta fëmijë me aftësitë kufizuar, andaj edhe ja dorëzojmë një simbolik, një laptop që ta shfrytëzojnë për nevojat e veta. Aktiviteti filloi me aksionin humanitar, sa mendoni se respektohen drejtat e fëmijëve në vendin tonë? Unë më sa i pas këta fëmijë nuk i kishin kushtet e mira, mendoj që duhet bëhet më shumë për këta fëmijë. Kishin nevojë për shumë sende, andaj edhe për gjithë si t'i ftojmë që mendojnë pak më shumë për këta fëmijë. Ndërsa stafi i shoqatës së personave me aftësitë kufizuara në Preshev dhe prindrit e këtyre fëmijëve kanë falemderuar motoristët për vizitën që u kanë bërë dhe për dhurimin e një laptopi. Ky ishte një gest shumë human, ju falemnderojmë i shoqatës së motoristave të Preshevës, të cilët së paku kujtuan një herë për këta fëmijë. Jemi shumë mirënjohës. Çfarë është pozicioni i fëmijëve me aftësitë kufizuara, me që jemi në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, datën 1 qershori, sipas jush? Një qershori është dita ndërkombëtare të gjithë fëmijëve, ne festojmë pa dallim kategorie të fëmijëve. Nuk ka kategorizim të fëmijëve. Sado simbolike që do të jenë dhuratat dhe dedikimet për fëmijët me nevoja të veçanta nga cilido person vullnet mirë, do të shërbejnë për sensibilizim të opinionit preshevar se edhe ata janë pjesë e pandarë e shoqërisë sonë.